Selam aleikum të ndëruar dëgjues, ne ju përshëndesim gjithë juve që po na ndjekni, po takohemi me emisionin edukativo fetar i cili transmetohet çdo të martë neve në studio profesor doktor Shevçet Krasniqi. Selam aleikum profesor. Aleikum selam wa rahmetullahi wa barakatuhu. Sonte fillimisht bashkë do dëgjojmë një këshill nga profesori, pastaj do t'ju mirëpresim në 0244156614, mund të na telefononi direkt për t'i parashtruar pyetjet, por edhe mund të na dërgoni pyetjet në formë të SMS-it në po të njëjtin numër 0244156614. Dëgjojmë bashkë profesorin, pastaj ju mirëpresim. Profesor. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin. Arrahmanirrahim, maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين فالندرويم الله نمذروار سندوت دجث مشرشمين مشر برسن سندوسن ديت السجكيمت Të gjithë më shërshmin, më shirë bërsin, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ar-Rahman, Ar-Rahim, dhe emra për emra vata Allahu Tazze wa Jal, të nëzirur nga cilësia mëshirës, të dy të përmendur në Bismillahirrahmanirrahim, dhe që të dytë të përmendur në fillim të surës Al-Fatiha, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmani, Ar-Rahim. Falënderim Zotit të të gjitha botëve, botës njerëzore, botës më tejme, të amshushme, ahiretit, botës bimore, shtazore, detare, qjelore, toksore, etjere, etjere, botës njerëzve, të gjinve, të milaqeve, të kryesave, të qijive, zotit të gjithësis, Ar-Rahman, të gjithë më shirëshmet, Ar-Rahim, më shirë bërsi. Ar-Rahman, i gjithë më shirëshëm, apo më shira me fjallë tjera, më shira e Allahu Tazze wa Jal, më shira e ti është gjithë përfshirëse, gjithë përfshirës në më shiren, me më shiren e ti, dhe i krijesave të ti. E që do të thëtë, Çdo gjë që ka krijuar i madhi Allah, ka krijuar me vullnetin dëshiren e ti, me fuqin e ti, por edhe me mëshiren e ti. Çdo pjesë të rrezkut furnizimit që u asjell krijesave të ti, është me mëshirën e ti. Gjdo levizje që ka e bëjnë krijesat e ti, sa do levizje e vogël të jetë ajo, prapash me mëshirën e ti. Gjdo të mirë të cilën e arrin krijesa e Zotit, ta posedoj, ta ketë, cilla do krijesa e Zotit në këtë dunia, prapasht me mshiren e Zotit Gjellëshanuhu, apo pjes e mshires gjithë përfshirëse të Allahu Tazze wa Jal. Në këtë mshir gjithë përfshirëse Ar-Rahman, përfshihen apo futen në të të gjitha krijesa të Allahu të madhruar. Futet bota bimore, shtazore, bota njerëzore, futen edhe me laqet dhe gjinnet e shejtanet.
sepse edhe shejtanët me gjithë se ata janë krejt këqi dhe s'ka hajri prej tyne, edhe ata si të atili ka përfshi me shira dhe rahmeti Zotit. Sepse mënyra mundësia e levizjes, e veprimit, furnizimit, edhe ata hajnë dhe pinë, dhe shdo levizje, dhe shdo veprim që e bëjnë shejtanët, është brenda mëshirës të madhët Allah Azza wa Jall. Dhe jo vetëm shejtanët si shejtan, por edhe shejtanët nga njerëzit, sepse shejtan kemi dy lloje, shejtan, tamam shejtan, që janë edhe në formë fizionomi, po edhe në shpirt, e që janë gjinët, dhe kemi shejtan të cilet janë në formë fizionomi janë njerëz, por në shpirt janë shejtan. E Allah i ka quajtur shejatin e l'insi o l'gjin, shejtanet nga njerëzit dhe gjinët, ju hi ba'duhum ila ba'd, e frimzan dhe informan dhe bashkëponan njëri me tjetërin. Shejtanet njerëz ata të cilet veç për prap kujtohen, për keq kujtohen. Pra mëshirat madhët Allah, i përfshin dhe njerëzit e këqi, i përfshin dhe njerëzit zullumqar dhe mizar kriminal, mëshira Zotit. La ilahe illallah, la ilahe illallah, me undale me meditu, e më kujtu në këtë cilësi dhe këtë emën për emrave të madhët Allah e që është Ar-Rahman mëshira në gjithë përfshirë se Zotit. Sa njeri ju në keq e mëshiron i madhët Allah në këtë dënja. Sa kriminelin e mizorin e zullumqarin e mëshiron Allahu dhe thamë se Allah e mëshiron edhe iblisin sepse për mëshirës ti, a i hanë e për në fornizohet, e limo njerës të tjerë. E njerëzit, të cilët janë shkurt pams, e ne të gjithë jemi shkurt pams, sepse dia jonë është përkufizuar. Njeri ju ngutët dhe thëtë, shumë herë, pse Zoti, nuk për dënan filanin e filanin, pëse Zoti për jep të mira filanit e filanit kursaj edhe shpirtin e ka kriminal zëllumqar, selimu dhe prate ti. Por për kundra zi Allahu për jep me hongre me pi. E nuk e din insani se mshira Zotit është madhe, më madhe se sa mkatët gjunahët e njerëzve. Më madhe se sa gjënahët e njerëzve, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Allah azze u gjel njerëzit e shikan në këtë dynja me mshiren e ti, për ndryshe, po të na shikan të me drejtsin e ti, ndoshta do ta kishte bërë tokën rafsh që më ti. Por me mshiren e ti na falë, Na shtyn, na afatizan, ndoshta dikush për njerëzve pëndohet. Pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam ka than, Allah i madhruar, mëshirën e vetë, rahmetin e vetë, e kanë darë në 100 pjesë. Rahmetin e vetë, e kanë darë në 100 pjesë, në 100 hise. Një hise, një pjesë e ka zbritur në tokë, e ka zbritur në tokë, në këtë dynja, dhe me atë hise të mshires të rahmetit zotit, më shirohen krijesat me zveti, deri sa edhe shtaza cila e ka lindur të voglin, e qënë kamen për pjetë dhe nuk e shkel të voglin e saj, me rahmet Allahot Azza wa Jall. Ndërsa 99 hisët të rahmetit të mshires, i ka ruajtor për botën tjetër,
e që ato do tjenë enkasi për besimtar, për muslimon, të cilët kanë vdekur duke besuar Zotin Hakën ja, duke besuar Muhammedin për pejgamber sallallahu aleyhi wa sallam dhe duke besuar ditën e gjykimit Hak, ditë vërtet në të cilën kanë më mbledhur në barë njerëzimi. Pra, Allahu i madhruar rahmetin e paskat madh, Ar-Rahman i gjithë mëshirshëm, ama vetëm në këtë dunja, për të mirë dhe për të këqi, për hajvan e për insan, ndërsa Ar-Rahim, mëshirëbërës, është vetëm për rëbët e ti ditën e gjykimit, dhe atë 99 hise të rahmetit të mëshirës e ti, i ka shtyra për karojtur për ditën e gjykimit ndaj rëbëve të ti të devat shumë musliman, ndërsa një hisë të rahmetit të ti e ka zbritur në këtë dunja, dhe me këtë hisë të rahmetit mëshirohen krijesat të Zotit me zveti, deri sa edhe shtaza që në kamën e vete nuk ke shkele, ka kujdes nuk e mytë voglin e saj. Dhe me këtë mëshirë të Allahut, hajnë edhe pinë, zëllumqarë të kriminell të tjere tjere, por jenë vetëm brenda kësaj mëshirë të Zotit Ar-Rahman, por nuk janë, nuk i përfshin, 99 pjesë tjera të mëshirës, se Allahut Azza wa Jall, të cilat i ka ruajtur Allahu për ditën e gjykimit. E ne jena musliman, ne jena ta të cilat shumë shpresojmë të Zoti, që do të na përfshin neve ato 99 hise të rahmetit të Allahut Azza wa Jall, et na falë Allahu, et na mëshiroj Allahu, et na shpërblej Allahu për çdo punë të mirë të cilën e kemi bërë, et na shpërblej shumë fesh, et na bëj haram gjehnamin, fytyrave tona, e trupit ton, e fytyrave dhe trupit të prindërve tan, dhe të gjithë atyre të cilët kanë qenë paranesh, e kanë dashtë këtë dinë, kanë jetu me këtë din, dhe kanë vdekur me këtë din, dhe ata të cilat janë sët të til, dhe të tjerë të cilat do të vijnë pas tyre. Allahumma amin, Allahumma amin, walhamdulillahi rabbil alamin. Faleminderit profesor. Atëherë të nderuar dëgjues, ne do të bëjmë një pauzë të shkurtër. 0244-56-64 do të qëndroj hapur dhe posa ta kemi dëgjuesin e parë, ne do të rikthehemi në studio. Qëndroni me ne. Rikthehemi në studio të nderuar dëgjues, do të vazhdojmë pjesën e dytë të emisionit tashmë 0244-156-64. Qëndroni hapur, mund të na telefononi dhe t'i parashtroni direkt pyetjet për profesorin, por edhe mund të na i dërgoni pyetjet në formë të shkruar, pra nëpërmjet SMS-it në po të njëjtin numër. Profesor, dirisa të kemi ndër një dëgjues linjën direkte, unë po e marrë një pytje që ka arritur javën që shkoj, edhe pse është lutur dëgjusja që t'ja lezojmë, po më duke se kemi një telefonat, pastaj do t'i këthemi kësaj pytje. Alo? Alo, salam aleikum. Aleikum, salam, urtra. Jam kërkimi në edicioni, shumë e shkojim, një orë jetë në gjopë, dhe desa të bëjnë një dy pytje në shumë. Po, urtra. Spari desa të përshkojim se a ka gjenet apo parajs për fej tjera, dhe mos për fej katolike që është një mbërtet më të maja, dhe dyta është se sa është e preferuar të pëndohet jasin një personit për gjalli, kur e dim se jasin e është një surin në Koran, dhe e dim se Koran e ka zbit për njës gjallë dhe ju për njës të zbikër. Mirë. Faleminderit shumë për telefonatën, të përshëndesim, qëto të mirë për juve. Profesor, e në të kjo të pyqet? Para, ja. A ka të gjenet për fejtë të tjera, konkretisht të për fejnë katolike që dje që është një ndërfejtë në dhaja? A, ka gjenet për fejtë të tjera? A ka gjenet... Dhe për të nëzëm fejnë katolike, për që është feja më e madhe. Ja, nuk... Ata thojnë që është më e madhe, por ku nëse shikojna fejnë të krishtere, si feje krishtere me fraksionit të sajnët shumëta,
Atëherë, nuk dalin sen mas shumë të këtë lift as njëherë. Sepse ki ortodoks, shumë këjt kishen lindore ki ortodoks, prej Greqisë deri në altë në bashkim në Rusi, respektivisht në shumë vendet e bashkimit sovjetik, ki evangjeliste, ki Jehove, ki shumë fraksione tyne, nuk është më rëndësi. Fundja fundja, statistikat nuk janë më rëndësi. Për neve s'pako, statistikat nuk qenë peshë. Na, as për mëslimon, si jem të lodhë, for... nuk është më rëndësi ashtë. As për neve si mëslimon, anë pëse fej junja, nuk lodhemi ne shumë për statistikat të fejë si mëslimon. Ne lodhemi për kualitetin e mëslimonve. Se për statistikë në jenë në Kosovë, 96% kanë dalë me statistika zyrtare. Por shkumë, si shkumë e ditit, hëpë e kapë me grosh kur qërë, si jetë kur gjë. Neve në interesojnë njerëzit me vlera. Me vlera. Njerëzit cilët jetojnë në islam. Njerëzit cilët e praktikojnë këtë din dhe janë krenar me këtë din. Janë krenar. Dhe dinin e kanë emanet. Edhe kanë ushqim shpirtit, por kanë edhe emanet. E që i bie, e kanë për detyrë me apërcjell të tjerëve këto vlerat më dha që i kanë. Se kurse, një mjek i cilë e shkollu ka vlera në aspektin e shërbimit të njerëzve, në aspektin e humanizmit, ka vlera i zotnia. Ai ka vlerë të madhe, ai ka peshë të madhe. Por, e ka marë për obligim që ato haftësi, që ato mundësi, që ato vlera, që të dobi të cilat i ka mjavësil të tjirve. Dhe del në për rrugë, në për fshatë, në për shtetë, në për malë, në për vende rurale, vende të urbane, kudo shkon dhe kërkan ku ka njerëz të sëmur për mja përhap, me përhap të atë vlerë që ka e që është mundësia me mjeku njëri jonë. Për ndryshe, a e është mjek i mangët, a e mundi shumë, por është i mangët. A pasi një mësus, e cili e ka shkollën për mësus, e ka praktike, ka aftësi, ka dhonë zoti, shumë të mira për mësim, por rënë shpe, ndërsa fshati ti e fshatrat për rrëthë, zonë e ti në këtë janë analfabet. Kjo rënë i vendë. Ku jenë vlerat e ti, ku është ndërgjegja, ku është emaneti që ka ndaj qytetarve, ndaj fëmijëve, bashkat dhëtarve të vetë, mi amësue alfabetin e shkrimlezimin e, mi amësue mi dha një hëritë për gjithshme. Jenë vlera, një të njadhe për dinin Allahu të zëvë gjelë. Nëjse, shëqa, se cila fejë, se cila fejë, bëjën mend, e cila sa do pak, ka baza, e taj do fejë kanë baza ma shumë, do ma pak, do s'kanë heqve që thujnë veti fejë që ashtu. Pretendojnë se ato jenë hak, pretendojnë se kanë mirë, pretendojnë se parajsa, klapa gjeneti, është për ta. Se cili. Pra ta Allah ka thonë, kullu hizbin bi maledejhin ferihun. Të gjithë janë të lumëtur në farë mënyre, i kanë në farë mënyre, në farë lëj besime, në farë lëj bindje, se e ardhëmja është për ta, bota tjetër është për ta. Je vëtëm kaqë, për edhe fetë pagane, edhe fetë pagane shpresojnë se bota tjetër është për ta. Se hindoset, budistet, deri tek egjiptianët e vjetër në kohrat e Firaunit. Për ata edhe bëjnë rite të caktuara
për t'i lumturuar shpirtat e të vdekurve. Tonë mendojnë qështu. Por, bota tjetër është mësheft. A pajtojmë këtë parim, pajtojmë, mirë. Nëse është mësheft, që dhëtë me ditëna, qatë mësheft. Që dhëtë me ditë. Kështu që, që të fjallë që vëtë themo në të shalut me ngu, me majtë men, dhe kur të batësh me diken, bëndu një, jo muslimana që ku jetë në Evropës e ku je, mja thanë që të fjallë pra fërseshtë, në shtajtën rejtë edhe ma mirë. Bota tjetër është botë mësheftë. A duhet, që shë kupton njëri ju, që shë arrin me kuptu botën tjetër, dhe vërtetën e botës tjetër. Nëse njëri ju arrin me kuptu dhe vërtetën e kësaj bote, me shqisa që ka dhonë Zoti dhe me mendjen që është kryesoria, arrin me kuptu këtë botë. Dhe atë pjesërisht kush më shumë e kush më pak. Por në gjithatë, deri diku arrin të kuptë njëri ju këtë botë. E që është arrin me kuptu botën që të rëbën me ditë? Që është arrin? Do të më talon e përgjigje, e zëtë njëja që debatën të metë, ama të lutëm një përgjigje, që është arrin njëri ju të kuptaj realitetin e botës tjetër? Me mendje? Që i botë diçka me mendje, kësë dinë qka ka? Mendje ka kufisa dhe për tënë. Imaginata ja te kalën mendjes. Mendje është shkurt. Imaginata është me madhe. Që është kalëzëm të imu? Për mësë me zatë, është vetëm një rrugë për të kuptua realitetin e botës tjetër. Aja rrugë është informatat të cilat e sielin pejgamber të Zotit. Qoftë, ata si njerëz në përmjet melaqeve, melaqe Gjebrail, qoftë në përmjet librave të shajta, e që asbërët Allah Zubogjel. Ska më një tjetër me kuptu botën tjetër. Nëse pajtojmë që të pikën e dytë, se mënyra për ta kuptuar botën tjetër është shpallja, në i thejmë në shëriat atje. Shpallja qoftë në përmjet Koranit, librave të shajta të vratë zëburin gjilë, qoftë në përmjet të dashërve të zotë pejgamberve të Allahot. Shpallja, mesazhi qiellor, është i vetëmi burim në përmjet të cilit ne arrim ta kuptojmë realitetin e botës tjetër. Ska tjetër mënyrë, mënyrë absolute, nuk ka. Nuk ka lanë Zoti mënyrë tjetër. Për atë arsye, ku kemi shku me shkencë ne, po le të shkojna me shkencë ne edhe 1000 vite të tjera, po le të shkojnë njerëzit tamam edhe me jetu në planetë të tjera. Më lehtë kanë me arrit me jetu në planetë të tjera se sa me kuptu botën tjetër. Sepse kur s'do të kuptojnë botën tjetën e përmet shkencë? Kur rrëq? Nuk ka matematikë që rrëk botën tjetër. Nuk ka fizikë, nuk ka kimi, nuk ka logikë, nuk ka. Mund të kap imaginata, por imaginata mbetit imaginatë, psikologjia tje. E vetëmi bërim prap të tjetë, bërimi, shpallja, mesajnë nga në Zotit. Që kë mesajnë? Lëzër që pa thët tash, lëzër që pa thët. Prej Nuhit Alehi Sela, e deri të Musa, që është pejgamber kryesor i Evrejve, e Davudi, pra pejgamber kryesor i tyrne, e deri tek Isa Alehi Selam, pejgamber i Zotit, me të cilin kranohen të kryshtarët, anë pësa ta nuk e thë pejgamber, po e thëjnë birë Zotit. Dhe deri të pejgamberin sallallahu Alehi Sallam, që të gjithë, në ujdi kanë pas një mesaj e një budullahi malekum në ilahin gajru a dhërojnë e vetëm një zët nuk e një zët pasti nuk e një zët tjetër dhe se islami është hak dhe se qka ka fej tjetër jashtë a islamit është të pepërnuar qka thonë Allah azze u gjellë vë më jep të gëgjri lë islami dinen felej u kbele minhu ajtë cili kërkan fej tjetër, rrugë tjetër, mënyrë tjetër, për të adhuruar Zotin e ti, për të u ofruar të Zotin e ti, nuk do të pranohet ati. Shqeqa, nuk do të pranohet ati, nuk do të pranohet. Pra, mënyrë të prerë, nuk do të pranohet.
Nuk mundesh ti më afrohet të drejtori shkollës të kujdestari klasës, të mësuesi arsimtarit, nuk mundesh ti ai për shembull tep me lëndën matematikës. Të shkan atje afro lëndën e mësën material gjuhës shqipe. S'ta pranon matematikë të idën, matematikë. Të shkan atje atina e sjell do thana, do mulla, do kumla, o ti djalë, matematikë. Ti tani shkon jep një top atje ose një shah ose kota dione. Herë djathtë, herë të majtë, herë djathtë, herë të majtë. Kur për jetë lëndën se në kalën. Sepse se ka afruat të që ka kërku. Te mundesh me qeni mirë në drejtimet e tjera, por në te që është kërku prej teje, nuk ja ka afru Zotit, nuk ta pranan. Nuk ta pranan. Nuk ta pranan. Nëse Allah, nëse në njeri, thët, në i Zotit shpisa mësusa, dikush për shambull në detyrë natyres e në biologi. Thët atë jarë sëptar biologjis, me shku më mësil, me mësil, drojt apo bimt e thonave ose të therra ose të kaçave. Sa lloj bime në këtë dynja? Po zoti jam. Dhe dikush sjell banane, dikush portokalla, dikush molla dardha, o jam mushën aty e mushën parke boj. A vetë çaj çet nesh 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 në këtë dynjë. E pse arsim tor nesh? Çish pse? Ona a dita më thon bimni kush çka dëni, a dita më thon vetëm kaç murrizi. Therë më rizi, që atë e lipa anë. Keni të drejtë më nuk pas taja? Thotë, o nuk e lipa jo, qëfar dë therë? Qëfar dë pëmë, lipa që ta? Pësë ma siltë? Ka pas bëllë? Po, vla. Për atë arsujë, Allah ka thonë, vë me jëpë të gajre lë islami dinën, fele ju këbelemin. A i që kërë kënjë është islamit, finu të të pranuhet. Dhe ka thonë, Allahu, inë dinë, inë të Allahi lë islam, e vetë me fe pranuar të Allah është islami, o, Allah. Andaj neve na dhimën, ku kështu fol pak më sa njëri ka vlerë, njëri ka emanet, pjesë emanet të shmo të dhim të tjert, lodhën e mundohën këtë këtë, pasha zote, asin do bista kanë për thjesë tyne. Pra ta njërzve dhe mja përquë mesajën, më tha ju njërz, o ju njërz, nuk afrohet njëri ju të këzoti me gure, me druen që të folën që përve pra në jo. Nuk afrohet. E janë të atërgojmë ne, mënyrën se si më afro të zoti. Po. Me që kemi një dëgjus që po pret, e marim, pas da i kemi edhe një pytje nga dëgjusi para prak. Alo, pas ka ik, ishte qështja e Jasinit, profesor thot, me që se dim që Kurani ka zbrit, thot, për gjallë dhe jo për vdekurit, dhe so ka vlerë ledhimi Jasinit për vdekurit. Dhe e vërtet është. Allahu bash një surit asin ka thonë li jundhir, men kan hajjen o i hekkal kaule lë kafirin. Në bashkë një sinë ka thonë Allahu, Korani është me o të rejkë vërejtën të gjallëve. Të gjallëve. Me o të rejkë vërejtën të gjallëve, po. Me o të rejkë vërejtën të gjallëve, jetë vdekve. Ka vdekaj, ka pas punë e tina, la ilah, illallah, ka shku. Ka shku. Korani të me lezu gjallët për veti. Korani lezu njëri për veti, i gjallë për gjallë. Me në gjallë zemrën e vetë. La ilah, illallah, me në gjallë zemrën e vetë. Me lezu Korani, me meditu Korani. Me analizu Koranin, me kuptu Koranin, po edhe ngu dikën tjetër ka lexuar Koranin. Korani i ngjall, i freskon, i ujit zemrat e besimtarve, sikur se uji apo shiu i cili i ujit bimt, dhe sikur se bimt keshin nga qefi i madh, që ra shi dhe ujiti. Ashtu zemrat e musliman ujiten me fjallën الله عز وجل بري الحمد لله رب العالمين ديرة فنقل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس شتتم ذات هارن ديتيا مسلماني أكنن فاتحا الحمد لله رب العالمين شتت të më dhëtë herën ditje vetëm farzët kër i falë 5 farze. E mos flasim kër i falë dhe 10 reqate apo 12 reqate sënete. E na file namaz tjetër. Falë, alhamdulillah.
e që i bie 20 herë, 25 herë, ndoshta 30 herë nditje muslimani, kënan elhamdulillahi rabbil alemin. Dhe këto 30 herë nditje herë 365 dit, herë 70 vjet, sa herë bjen me kënu elhamdulillahin mrena jetës ti, me dhjetra mira herë. Dhe pyte çdo plak i cili ka 80 vjet, 90 vjet, 70 vjet. Dhe o fal prej moshës 10 vjeçar apo 15. Dhe që 60 vjet, 70 vjet, a jek në nëlhamin ka 30, 40 herë në ditje. Shka pyte, a tu ka bu monoton, a i mërzit, apo të dhamin vesht, të përserit të njëjtën sure për çdo ditë. Pëte, nonën tjetër, me rëkongën më të mirë në këtë dunja e cila ka marrë shpërblime, pas shpërblimeve, pas shpërblimeve, pas shpërblimeve, e kanë mush me shpërblime. Dhe në vengo, veç një ditë ngo një 20 herë, veç një ditë ngo. Qa bëhet e në këshëm kur të krysh, është të shtonë veç për i sajna. Të një esër më dhë hykë, se du me vijil ka për një. Po dy disë më në nganë. Dy dit, po që shenë kanë 350 dhe 365 dit, ka 20 rënditjet një të në kongë, me zërin më të bukur, me melodin më të bukur, me skenarën apo me përbërjen më të bukur, që ty të lenën vesh, por pëse të bëhet e randë? Sepse nuk ta freskan zemrën, nuk ta ujit zemrën, i e më qëfarë. Ndërsa Korani ta freskan zemrën, ta ushqen shpirtin. E Korani është fjallë e Zotit, ndërsa muzika është fjallë e njerëzit. Po, se zgjatëm. Duket kemi dëgjues, alo? Alo, selam aleikum. Aleikum, selam, urdhra. A, disa një pështjo për hodjen. Po. Unë kam djallin 7 vjetë, tash i kam bu 7 vjetë, dhe gjdo herë sërë dhime klejtë kanë, unë e me qike një falit të sko namaz, dhe më thëtë pëse mami së pëmë tirë, më falë pëse mami së pëmë tirë. Unë e kur të tirë, aje falë vetëm së një të më farë zë nuk më në që në zanë gjume, e po tutë namaz po i njëna nëse falë vetë së një të, tani po flenë kështu të edhin të pështetë herë të unë, herë të qika, tani po qohët veç po vjenë. Mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Allah ju shpërblet dhe ju nderoj. Selam aleikum. Inshallah të runa ta evlad, dhe bën të hajrit. Fëmija 7 vjet motër dohet me shtith fëmin më fal. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dhënë një rregull. Muru evladakum bis salati wa hum abna'u 70. Urdhëroni fëmijët e juaj, këto futen dy gjeni, djem dhe vajza, që të falë namaz kër i kanë 7 vjetë. Pra ne janë njësën për asim bëjë 7 vjetë me adaptu, kër të bëjnë 7, tashmë, jenë një fazë matë naltë. Pra i thejnë, ha të falë me mame, ha të falë me babin. Kër të bëjnë 10 vjetë, më në kam e la namazin. 7 vjetë, a i nuk është i pjekëtë fëmija, natërështë, por fillën me ditë ka pak. Islami së nënë që ata me para pregaditë, mënyrë që kërë vje kohët i bëhet obligim, a i veç është mishru me namazin që është si i vogël, a i më veç është mishru me islam, a i më veç është kalit me islam e emër të Zotit, dhe nuk ka mundësi me emër të Allahot, asë një loj stohia po ere që frynë mërzuat asë një herë. Sepse është eduku prej prinderve musliman që nga mosha 7 vjeçare falë namazë, edhe kështu kanë vepru sa hapt. Pra djalin, dhe të mështi më falë. E nga njëherë djali lodhët, e në zëngjumi, nashlet klen, nga njëherë falët pa abdes, më si bëza. Nasht, her me abdes, e her pa abdes. Por kërësora, ata a i mendi që është pjesë e namazët, është ritmo, sepse kënë dikën e psikologjin e tina. Thënë që bëna nësë falë namazin, veç farëzin falë, e
e tani kanë rëdhimet me qu, së flajt, ose s'ka abdeste, e të dhimet e ftoft e nëzetje për gjumë shëtir, ka pak e mshiran, natyrisht, por në via trasha, djalin e urdhëran, apo shtin me falë namaz. Po. Duke që kemi dëgjuesin tjetër, alo? Alo, apo na dëgjon? Po, selam aleikum. Aleikum, selam, urdhra. Ne është tani pyetje hoxhës. Po. Unë jam student i fakultetit juridik dhe Universitetit të Prishtinës. Ne është tani pyetje hoxhën, a kam haramun që studio juridikun dhe a kam drejt me punu si noter pas përfundimit të fakultetit? Cilin vit jeni? Në vitin e dytë. Mirë, faleminderit për telefonatën, ju përshëndesim. Natën e mirë, selam aleikum. Aleikum selam. Kusht ka thonë që e ke haram me studiu juridikun. Pastaj të e në vit dytë. Shtash për të bjën mena? Kusht ka thonë të që haram me studiu juridikun? Njerëzit nuk kanë botë asë një shtetë. Mendoj që ashtu tash në botë. Mund t'jë ndë një shtetë që nuk ka ende fakultete, shkolle, anë pëse vështirë është e meseli, se shkollat kanë në funksionojnë edhe në për luftra. E në siri tash atë të nantë është ka kallët ka vdesin njerës për ditë, por në Damask shkollat vazhdojnë që në të hapora një pjesë e tyne. Në Damask. A tje vriten, priten, masakrohen, bot, masakr, në për Halebe, në për Kudijun dhe vendet tjera, dërsa në Damas njerëzit kryin shkollë mësojnë. Njera ka tje, luft në veri, luft një Kudijun, dërsa në Bagdad, shkollimi vazhdo në vendet tjera. E lërëm u në vendet që nuk ka luft. Pra nuk di që ka dikën bot, do një shtetë, mësliman e jo mësliman, i cili nuk ka fakultet juridikë. Vëtëm se që u andryshe, fakultet drejtsis, fakultet i kanuneve, në që në botë në arabe që uhet shumë vend, fakultet i kanuneve, fakultet i shëriatet, sikur se ne që kemi kryat që këna mësu, ndryshojmë termet, ndryshojmë përmbajtja tyne, për rrëth kësaj silen, rrëth ligjeve, në të cilat veprojnë dhe gjikojnë, dhe brenda tyri të njerëzit në atë vend, në atë rrëthin, në atë lokacion ku janë, apo në atë shtetë. Që ne nuk mujna me zxatë shumë të mahabetin, sepse kemi shikën dhe gjusë tjërë cilë në presin në radhë, por me dy fjalë, juridikon është halal me vazhdo dhe është nevoj me pas njerëz të denjë, të sinqertë, të devatshëm, të cilët e studiojnë shkencët e ndryshme, nëzojnë venat mirat, të mirat punës, dhe shërbejnë miletit në mënyrë më të mirë të duhur. Për ndryshe, nëse të ikë për juridikut, a që të rikë për ekonomikut, a që të rikë për filozofis, a që të rikë për psikologjis, dhe a që të rikë për biologjis, a që të rikë për mjekësis, dhe kështë më radhë, atërë dhe të bëhet fesadi madhë. Dhe të bëhet fesadi madhë. Nuk është zgjidhjeve të me kritiku, por zgjidhje është me zgjidh, më mundu me zgjidh problemin, me i largu njës të këqi, respektivisht të këqijat, prej vendit të, për institucioneve, e atë nuk largohë ndryshe, për pas me punë, me shkollim, me avancim, me nëzam venat mirë, e me ndryshu senet për së mirë. Muslimani, ty Allahu të rujt, është i bindur, se një që i bojnë dy dhe tri nuk bojnë, tri nuk bojnë, kërkon dë një është dy. Mëslimon është i bindur, qëfar dë shkollë është kanë, qëfar dë drejtimi merë, qëfar dë poset a kjetë këtë dënja, është i bindur se fjala me lartë është fjala Allahot. Dhe se ligji me përkryer është ligji Zotit. A ti kofshin falë, a është Zot. A është thjesht ligji Allahot në kuj njerëzve. Ligjit njerëzë mund të kenë diferenca me zvete,
ky më i fortë, ky më i dobtë, ky më i mëshirshëm, ky më i shtrëngueshëm, ky më i gjanë, ky më i ngushtë, etj. Por janë ligjet njerëzve, ndërsa ligji i Zotit mbetet i Zotit. Ai është Zot, ai është absolut. Dhe ligji i tij është absolut. Dhe drejtësia e tij është absolut. Dhe urtësitë e tij absolute. Te bareke o Teala. I lartë madhruar është Zoti jon. Ati kofshin falë. Vazhdo kërë juridikun, e bënë djali mirë, e vazhdo me falë namazin, me adhuru Zotin, e më bënë në tërë se thashtë shumë mirë, në tërë i mirë, me ta pahajrin, populli vendi, shëqëria, Zotit trujtë dhashtë, bereqet, po. Kemi sërish telefonat, alo? Salam aleikum. Aleikum, salam. Po, vërdra? Kësa një pyetje për hozën, lidhë me zëqatin. Planifikaj shë që zëqatin nuk e dhja ban një dhënë familjarëve, në këtë rast vlaot ose motrës. Rastë jam në shëtan motra është studente, e një fita e kone ujë me dihmu, dhe të vlaot dhe konam po, ka pak borë që dhësene nuk e dhja alejohet. E kome nuk pak në bazë dhe nëse lejohet, cilë ka vefat, matë mirat dhe që jemë që falit namaz dhe që jemë që jemë nuk e dhja alejohet dhe veçatin për motra së la. A jetën bashkë me ta e ndonë? Unë jemë jashtë, nuk jemë së dalë, po nuk jemë me ta të vjenu. Ti jetën përëndim, ata jetojnë Kosovë? Po ne jetën përëndim, po. Dalë nuk jeni? Jo nuk jemë, jo nuk jemë. Shë dalë, shë që në ka dalë baba, shë po. Unë jemë se një dhe vjetë jashtë të vjetë. Po. Mirë, falim dirit për telefonatën, të përshëndesim. Falim dirit, dhe të mirë. Allah e trujtë, nga vlanë, kjo vlenë për ty dhe për të tjertë, pyqja shumë e vendë. Dhe është pyqja që rjedhë nga një dërtli, që ka dërtin edhe të zëqatit, ku me qo, po të njëtën ka dërtin edhe të familjes, të motrës e të vlaotë, e të pagun i madhi Allah, që e ki dertin e motrës dhe vllaut. E qëfar musliman e shtaj cili nuk e ka dertin për motrë e për vla. Në shëriatën islam, musliman i ladhët, ekstrem i ladhët, është çdo musliman, i cili nuk i interesohet për shëqëri, edhe për njerë që nuk i njef. E lëre mu, a i cili janë ashkalanë, familjen e ti, rrethin e ti, a i shumë i lalt, edhe nëse falet tan natën, e agjeran tan ditën, a i është musliman i lalt. A i është musliman shumë i lalt. Musliman i mirë, është ai cili ka dertin, e vlaznive, të motrave, nëherë të familjes, të ngushtë, pastaj familjes gjanë, pastaj të gjithë shoqërisë. Të pyeta a jeni ndanë, a jeni të ndanë apo nuk jeni, sepse po të kishte qenë motra jote martuar dhe po të kishte qenë vëllai i ndarë në shtëpi vet me fëmijët e vet, do të kishte ndryshuar meselja. Në atë rast ke pas të drejtë mja vëdhanë zëqatin. Ndërsa, për dere sa e në një familje, këtë quat një fjallorin bashkohor konfliktin të rejësi, e ki obligim me i majtë njëri tjetërin. E konfliktin të rejësi në atë kontekst për me ikë obligimi që ke ndaj tjetërit, e jabë zëqatën sepse din që kështu ashtu ki bërqë. E ki obligim. Por jo, për dere sa të janë bashkë me ty, të i këbligimi majtë ata dhe nuk jep zëqatin atyne. Zëqatin e abdikon tjetër, nërsa më vladhën motër një man me sadaka. Allahu të rujt. E kemi edhe një telefonat, alo? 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 Po e një direkt në emision Urdra. Selamu alaikum, dhe sa më vëndë vytje rozës në rumë. Po, alaikum, selamu Urdra. Dhe i përket zëqatit.
Alejot me e kërku nga vëllezërin musliman dhe shoqën të ndërtimit të shtëpisë. Edhe pse po noi, por ajo nuk më ia thën personin e familjes se kam e kam një hall shumë madh për ndërtimin e shtëpisë. Mirë. Faleminderit shumë. Edhe me tjetër se përkat se pasim çështës namazit, por është rregull në namaz që më qit vetë në çes dhe vetë shblokët e durrëve. Për sa më alejot edhe shtëpisën tjetër deri te vryli apo vetë shblokët. Faleminderit shumë, përshëndesim, çdo të mirë për juve. Profesor, pas saj telefonatës më njofton regjia të të bëjmë një pauzë të shkurtër më pas. Po, nëse nuk ke kolo mikry, nuk ke shtëpi, nuk ke vend strehem, dhe në mënyrë të domosdoshme, të patjetërsueshme, urgjente, thuaj çish dush, ke nevojë për një kolo mikry. Në këtë rast, lejohet që muslimant të japin zeqatin, apo që ti me marë zeqatin për shpi. Lejohet, gjithësi lejohet. Por, nuk lejohet zeqati për luks. Që vë du më thonë luks? Luks, për shambull, me shtruhe shpin me blerë ndi, unë me ndaj se luks. Unë me ndaj se luks. Zeqatin, me të dhanë për kolum, për dritare, për dyrë, për bloka, dhe atë, sa të mjaftën ty dhe fëmijëve tu, dy dhoma, tri dhoma, po, por ju përperdet azami, ose releta, se mjaftën perde, por ju për tepia atje me 5-600 euro një mjërën e tepia, vla, pra ju për senet që ka jënë, që mujnë, që nuk jënë paqare, për ju për televizor, sta në shpia li për televizorin. Pra për nevoja të dëmëzdashme, për të cilat ka që e familje, i lejohet me vëdhon, me të dhonë zeqat të tjerë. Dhe të halal e kime marë, nëse nuk kënë do një bërim tjetër që shtash, këpto mirë. Nëse nuk kënë do një bërim tjetër, dhe nuk e zgjidhi ku me qu fëmijët familjen, jenë gjendje bagje të shtirë, ki nevoj shumë për një shtëpi, e kanë halal të afërmit tua, krabaja, shëshnia, me dhanë zeqatin, dire sa të bëjë një zgjidhje, apo të ndërtu një shtëpi me kushtë normale natyresht. Allahu alem, zotë e dinë. E qështja e namazit dalimit të duar të femrat moshkët, se nure nuk e kuptova mirë. E kuptova në mirë, që se kuptova, femrat kërë binë sejtë, që është binë, i qesin durët, shëplakët durëve në tokë, për dhe bryllat e shtrajnë për toke. Simbas hambelive edhe hanefive, mënyrë që me qenë sa ma të mbuluara, ndërsa moshkujt e kanë të ndaluar me i prejkë bryllat e në tokë, për vetëm shëplakët e durëve, ndërsa bryllat e qojnë naltë. Shafit edhe Malikit edhe një mendim edhe Hambelit thonë se nuk ka dalim namazi mes femrave dhe moshkujve, por të tjeret që shtash thonë se ka dalim me regullat e përgjithshme natyrisht e që cilën e rëthasajna se femrë dhe të me qenë sa ma shumë embulluar, sa ma pak mjë përshkruar asaj trupi kur bije në sejde edhe dikush që lanë ma largë dhe ka mundësi me pa, mësmi përshkruje pjesë të trupit saj na. Për ata, edhe nërku afrohet ma shumë, edhe në sejtë afrohet ma shumë. Kështu kanë thonë në lemaja dhe kështu e kanë shënuar, Allahu alem, nëse falë hështu dhe ashtu, nuk prishpun isha Allahu tala se për këtë femrës. Atër të ndëruar dhe që vëzut bëjmë sërish një pauz, pas të e rikëthemi në studio, ju qëndroni me ne.
Rikthemi në studio të ndëruar të gjusë, du të vazhdojmë pjesën e fundit e misionit, telefoni qëndroni hapur 024-156-614, ku mund të na telefononi edhe për disa minuta do tjeti hapur, po gjithashtu mund të na shkruani në po të njëti numër edhe SMS pytje, pra 024-156-614. Profesor, dërsa të kemi dëgjues në linjën direkte javën që shkoi, një dëgjuese e ka dërguar një pyetje dhe ka kërkuar me ngulm që t'ia lexojmë, por si duket javën e kaluar nuk patë mundësi, inshallah po na dëgjon sonte dhe po e lexojmë edhe pse unë nuk e kam shumë të qartë pyetjen, por pak a shumë do të mundohemi inshallah me dhënë një përgjigje. Thotë jam nën e dy fëmijëve dhe e ka marrë thotë një burr të martuar, por un prapë ja kam dhënë kunorzimin në mënyrë që ai t'ia bëj letrat gruas së parë dhe tash i kanë ardhur edhe fëmijët dhe të gjithë i kanë thotë letrat. Më intereson me ditë a kam bërë se vap në këtë çështje sepse thotë burri gjithmonë thotë që ke hyrë gjuna me mua, edhe pse thotë un ende jam me atë burr, po më intereson thotë profesor ta di se si qëndron. Unë nuk e kam shumë të qartë, thotë unë asnjëherë nuk e kam tradhtuar atë burr, unë jam me të, por këtu nuk e kam pyetjen, pyetja nuk është e qartë kur thotë unë ja kam dhënë kunorzimin, më që... po. Jo, kuptojnë ja kam dhënë kunorzimin, kjo është e qartë. Sepse këta janë në Evropë dhe do të prish kurorën në Evropë me çat grup që ka e pastaj me marë këtë grunë tjetër ka, tjetërën, të parën, apo cilën tha, të parën po, e me pru edhe ta tje me që në Evropë, e me i bët dyjat, edhe ti ka rashin këllamëq, i ka dy gratë, e ta shaj bën hajgare me këta, bën hajgare, vend që me thamë, zotë të ty që përbleft, se ti bën e shkaktar, e me pru në fmine, grunë i këmë mafër, tash, këti i këmë mafër, e lumën e që kam juve, unë jam e lumëtëri që kam të dyjave bashkë, e me i dashtë gratë, e me qeni lumëtën me to, kësh kanë edhe gjun therra, po thëmban, dhe lëndën grune vetë, cila ka bo që mas për ta, dhe bën që mas për ta, dhe thëtë e ruin deri në ne, kujdesnë për të e tjerë, që kemi bo? Bën sabre motë, që kemi bo tash? Të kasë provë zotë me atë burë, që kemi bo, për pas me bësë auber, po. 024-156-614 të qëndron i hapur, ku mund të telefononi ende, ndërko që unë po vazhdoj me marë pytjet tjera. Selam aleikum, thot hoq, a lejohet, apo thot konsiderohet haram me punu në të zezën? Këta me siguri që e toj në Evropë kanë ndërgur këtë. A, në to, që qa, në zanë ligje, në zanë shtetit të hup udhën me disë borri. Shkelje e ligjit në Evropë, ata nuk e kanë qështje në gjenahët se vapit. Në Evropë nuk e gëstën diçka që a gjenahët se vapë. Në Evropë e gëstën diçka rrujme se shke ligjin se maran shkon pashtë. Andë e keni kujdes, po. Tek një pyetje tjetër thotë tek ne në Suedi dreka falet në 2:30 ndërsa gjuman po e falin në 3:40. Hoxha thotë dersin e zgjat prapërsisht 1 orë, a është e lejuar kjo mënyrë? Unë nuk më i prektojt me gjyku atje, sepse mund t'ju bëj zëllëm njerëzve. E nuk është pari më shëndosh. Që ne gjikojmë prej këtuhit dhe që ka bojnë ata në Skandinavia atje, e zgatë në gjëmon apo nuk e zgatë në gjëmon. Ata din ma mirë. Ne mund të flasim në vijat trasha, në vijat trasha është pejgamberi ka thonë, sallallahu aleyhi wasallem, prej fikhut njëri jut, prej diapazonit gjanë tina, prej dijes tina, menqëris tina, ma mirë me thonë, është me shkurtu hëtben e me zgatë namazin. Sa u amërmenja juve që pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka majtë hëtbe të gjumas, sa u amërmenja. Pa hupë këtë që nuk alëzë, 5 minuta, heq ma shumë ja. 5 minuta, pejgamberi nuk ka majtë hëtbe të gjusore, pa flasë për gjuma. Nuk ka nevoj. Nuk ka nevoj. Nëse gjusore, prej të tretë zani,
دكتيرت يابن سلام تفالي نمازن اذا تا نراست وچان تا يجث هاهت پرندوشه مندش نزمين حق پر اتا اشت مير مكنسلتوه مكروسين جاميس پدام جماعت اکان کوه هنو کان کوه نسه جماعت اکان کوه ذا دوين مزگات محبیتن کپاک اشف اي هزگات هدبن بو نسه شخص جماعت نوکیان تو دسپنوار ذا نو کان کوه دسا پریتوره هوبن پونن دوت مشکورتو هدبن کشتو چه کم وارد پی وندت پی رثانوه پی ستاتس این نرخمون تو جیکوین پی ریتوی سموینه مهی نرزبن حق پا Profesor, thot, me qitë karikën, kur vdes dhe kosh, është e lejuar, po e kemi një dëgjues mirë, po e marim të fundit, sa i përket linjes direkte, me qenë se ti marim edhe pak pyetjet që i kemi këtu. Alo? Alo, selam alikim. Aleikum, selam. Isha me pyetje për Hoxhën, vetëm desha me ditë, a i kam gjyna, se unë kam punu, 22 vite kam punu, unë jetën të rendin, kam putë, kam punu si bonusër, dhe më thonë, security në kasino, e ta që kam lëmë punën, adin se ka shumë harama, e desha me pyta e kam gjyna, sa e kam lëmë punën. Edhe e kisha një pytje tete për kurban, ta prej këtu në Perëndim, apo ma se va përshën në Kosovë me prej. Kurban e për Bajrama? Po, për Bajram. Mirë. Faleminderit për pyetjen, le të jetë dëgjuesi i fundit për sonte sa i përket linjës direkte. Aleikum selam, natën e mirë. Atëherë profesor. Me qenë roje sigurimi e vendeve të pista si kazino, diskoteka e tjerë nuk kanë rregull hiç. Hiç në rregull. Kështu që mirë ke bërë shumë që këtë shuat punë. Shumë ke bo mirë dhe kur pishmon më se bërë që ke lanat vend pune. Kur pishmon më se bërë që ke lanat vend pune. Allahu këmë ta kompenzuë më mirë nëse ke lanë për hatër të zotët, këmë ta kompenzuë më adhi Allah Azzu vë Gjell. Po, që se e kurbanit? Po, se për këtë kurbanit, për Bajram, ndash prej atje, ndash prej e këto, më rëndësi më prej kurbanit. Po ju më në me thonë se atjes për kena ku me prej, ku me qu, ku në me adhanë, kush me hangër. Nëse nuk ke, nuk ka kush e hane, kush e prej në tjerë, mund është lirisht me për cilë këtë këne dhe ka me prej në kësë u kurbanë, me shkip fukarave, ose akrabave, ose ku në dhe qoftë. Po. E, kur ishim të këpyetja për qëshën e të pamës, thot vendosja karikës ashtë, e lejuar, dhe pastaj pyetja vazhdon thot kur vdes bija dhe pas përfundimit pamës tek burri thot që vllaznia e hapin të pamet a lejohet edhe aty vendosja e karrikës. Shoqë, vendosja e karrikës nuk është punë feje, është punë tradite. Vendosja e karrikës është punë tradite. Andaj tradita kur flasim për tradita aty janë më të gjana. Nuk bën me shtrëngu. Dëkën të zame qesin një peshqer, dëkën e qesin një lule, dëkën e qesin një tesh, dëkën karrik, dëkën heqkur gjo, dëkën vështë shënojnë me letra. Këto e në traditat njerëzve. Në rabinu këtë qesin sens, ku pakur gjukur të qesin heq, vetëm se rrinë për jashtë të njerëzit, i mirë presin dhe i futë të mrena i drejtojnë ku është nodë apo ku është ajet pamja. Por nuk kam pati qesin karrik atje. Unë tradito kje mesele. Unë e kujtej se kjo është tradit e mirë, nuk e tradit e keqe. Sepse nëse një fshatë, se një qytetë, një qyteza, i ka 500-700.000 shpi. E unë e s'kam telefon, s'kam kënë veti. Po, apo nuk dijes me vetë? Po mytesh të silë, po është nalët e mytesh e lëpë, lëpë, lëpë. Ose ti vetë, po nuk e një kërko shaburë. Që shme gjithë? Shmëgjetë Allah, ka dhëzënët më të shmëgjetë. Ta shumë pe këtu të zonë pe i prishtimit që më shku në Shqipal, ose në Kacanik, ose në Tëtov,
ndragasha, pe marë pikat e larta, dhe lypje, lypje, lypje së më i gjaj dhe këthejna. Pa të shfamë dërtimi është. Dërsa kërë ka një karrik, e ka pa dëgësh karriken, apo anën e për rrug, dhe të shë karriken, a në pse lodhna, por e kam kryu misionin tem, nuk i bibishmanit që më lodhë, sepse kam shku për më lodhë, për me pa. Dërsa shkan këtë e këtë hup kohë, këthejsh, e baki stadin heqë, ta shmërzitësh edhe i lëdhët, edhe i hargjun, edhe me të panerë. Të kështë që nuk banë, me shtërëngu që është jenë fka cëfërt, me selin, kësë senë, sepse këtë jenë pun të raditash, pun të raditave të njerëzve, orf, i thëjë në rabisht. Po. Një dëgjues se thotë unë merrem me dekorimin e ëmbëlsirave dhe shpesh me kërkesën e klientëve mbien që të punoj figura kafshës apo njerëzis të cilët i vendosin mbi tortë dhe pastaj ata i konsumojnë. A e kam haram? Nuk është inshallah haram, nuk është inshallah taala haram, sa to nuk faktikisht janë edhe edhe janë si gjysmë krijesa, nuk janë të plota që diçka pak formën e kanë të njerëzve. Nuk janë inshallah taala haram, po. Thot një të që sjetër, thot profesor, pse në kohën të cilën ne po jetojmë, thot njerëzit shumë kërkojnë që t'ju bëhet rukje? E vërtet është kjo mesele. E vërtet është kjo mesele, shumë kërkojnë. E nuk, unë nuk jam fort i knaqë me këtë mesele, dhe mu heqë nuk është më pëlqyjë. Gjdo dë të njeri, smut jam, krytë më dhemë, ka bëtë dhe gëjtë qka. Për të lashet, shqetsimet e njerëzve nuk kanë fund. Çdo njeri këtë dunja ka shqetsime, ka ngritje, ka ramje, ka kalim prej një zetatë, një zetatë tjetër, ta shtonë ta me shku në borukja, lehet me sele. Mëndej se është ka pak edhe shajmanit dëpt, edhe lidhe dëpt me Allahun Azza wa Jall. Apo, do shtë atë kuptuarit dalash, të dinit një përgjithsi, e të në të vëkull në Allahun në veçanti, i pështetë Allahut Azza wa Jall, pështetë Allahut, me tu me Allahun, dhe që një bindë, se kulle ju si bëna, i lemë këtë bëllahu lëna, nuk ka kështë ka në bënë, për pas asaj që ka caktua Allahu. Wallahi, jo një shëjtan, po një milion shëjtan, në krye me shëjtanën e madhë, letë qohën, se sënë si të bëjnë, pa thani madhë i Allah. Të barë kjo vë tala, sënë si bëjnë. A zë vishin, mësë lëkum për atë pumpile, mësë lujë. Veshë më se luj. Nuk e di, është vërtet që në shtu, mu nuk më kona heqë, sotën e drejtotën e dhe zotë, po. Një të gjusë, dhe thot jam nga Gjilani e martuar dhe kam një djalë, thot buri ka fillu të luaj bastore dhe të gjitha paret po i harqon aty, dhe kjo po më shkakton, thot nërvoz të madhe profesor. E vërtet shkakton, po më shkakton mu këtu e jetu atje, që flenë të me të rënë me ta. Ati një pas mundësi me të athi krejtë, dhe më të tokë me të qitë, bëm, me nëzanë me rehë, që të mirë, po së në rehë t'i e gru, se t'i behala Allah kanë se ka pas kush, që të rehë mërë parët ka fshate në thmive, të grus, e shka në qenë bëstore. Që motë, nuk arën që rrim kërë kërë po në po flasëm që ashtu, pe i zemrës plasë, se po në mërzitin kur djemët, që hën pesh, i bën dreqi për veti, e shkujnë për bastorët të menu se përvetojnë pare pa u lodhë. Nuk ka bëzë zoti ligjen këtë dënja me fitu pare pa u lodhë. Do të më lodhë. Pare që fitu pa u lodhë nuk ka kimet. Pare që fitu pa u lodhë nuk ka kimet, si pun haragji, pun rëshveti, pun bastore, nuk ka kimet, ja, nuk ka kimet e pare. Kimet ka pare që la fituat me njërës. Që e parë ka kimet, ka vlerë, ka bereqet. Me pas mundësi me ndiku të e borën me prënt e tia, vlazin e tia, familjen tana, ka qenë mirë, qofte me trishtuat, me bërtite, qofte me thangë në më të nalë grune, qëfar dë masë e qofte. Qofte me jamon rrugë, krejtë me se e lënë rrugën atina heqe. Qështë me se e lënë rrugën atina? Atina, a i s'ka në vipërpare. Parët me të prutu, të shpija atina heqë më smedha. Që i bëhet me luna për bastore,
من روغش کن هر جه پر دیده تا چه می باید نزده تا دیده تیاره چه می باید؟ تا همور تانی می گروه مثمیه می اوض بلا تلفانیه ری تلیج اکتو چکره تا فامرا تلفار دیالی کن نفاق تلفار حرامی پای حرامش تای دیالی کچ ایچیلی هر جن پارن کموره کسیتن کموره بستوره بجاز الله نارویت یا ربی الله تبوف چارن ایموتر الله تبوف چارن پا سرش نید جوس تیتر اکوانی پیتی چی لیدت می probleme familjare, thot buri e fal namazin, por është jashtëzakonisht shumë nervoz, sidomos thot nervozohet dhe më ofendon te për mu. Cila do të ishte këshilla e profesorit thot për mu? Këshilla jote mos ja kthe. Mos ja kthe. Çka do le të thot ky dynja zonin mos e çel. Trak tak gol mos e çel. Shumë doran ek این بانیش که تثمیه این اتانه کتانه زان نین است نی زامس نیت تثت نیهره تثت دیهره تیهره سکامه کنه ها هد دیکوره لن پر در ایشه موتر بورم نرواز یعنی سه فلتت شان تیهرت اثونی فیاسه تیه نیهره پریکش ای تزاد پزده تیهره دویه تریه ده پزده ده چطو بین دیره تیمس مرویشه دیره تی شکر زیمه دیره تی برون از زد فاچت زیزه prishe familje, shkatarime familjes. Për ata gruja e mirë, kërë këpton që burë është i trendë, është nervës, ikë. Ikë. Ikë o fjole e ikë që atë moment nervëzës. Mëse dilë për porë, ikë. Dejtë i kalën. Allah e drejtë dhe të zërë tja rapi. Fa. Pytja radhës, thotë, profesor, thotë, sa ka të vërtit që thuhë që nëse njëri u vdes nga kanceri, është pe banurve që njëtet. Nuk, nuk ka ardhë në tekst hadithit kancer, për ka ardhër taun që smundje në gjitëse, ka ardhër e cilë i vdespi smundje për dhimjëve të barkut. E kanceri mundet me qenë për dhimjëve të barkut, mundet mësë me qenë për dhimjëve të barkut. Varët kërë ka njëri kancerin. Së dhe që tjetë, një sen është sigurt, se muslimani prej dhimbjeve që i ka, prej smundës që i ka, ngritët shumë të zotë dhe s'pastrohet. Pamarë që është e merë shkallën e shahidit, apo nuk e merë atina me emër të zotit, sa ka dhimbje, sa ka vujtje, i falen për bala sa i gjenahet, i falë Allah gjenahet, të bare këvë tala dhe ka malet në heret, e njëri ju, sada që hje këtë dënja, vujtët dënjasit më të lehta, sa vujtët a heretit. Sahini nuk dojmë asë një asë, me natyru zotë e smundje, por do të kuptojmë natyren e smundjes, se smundja, për pas që është sprov, është edhe spastrim, filtrim, larje, së me la njëriun prej gjenaheve, me pastru prej gjenaheve. Me pastru prej gjenaheve. Dhe të pastaj smundje sa më ranë me kanë, a i pastrojt ma shumë, e smundje shumë e ranë, dhe është kanceri, andaj ka dhe Allah në rujt, ka dhe shpreqë tjetë dhe shpërblimi me madhë, lame e gjenahve ma shumë, inshallah ka ma lehtë në varë, dhe ma lehtë kërdel për Allah të zohë gjellë. Allah e dinë më së miri. Profesor, ne jemi në 5 minutat e fundit, po veç edhe një pytje po e marë, thot një dëgjus, thot që një muja kemi vendos lokës dhëmt, ndoshta nanës apo gjyshes ka pasion, dhe që gjatë këti muji, thot ajo nuk është falë, a e ka gjuna? Po, gjuna, ka gjithë ditën edhe jo keni gjuna edhe ajo. Këtë bashkë gjuna e keni. Se lokën, se dhëmt, që ka lidhe me dhëmt, më falë, më se falë, ka lë dhëmt i mu. Që ka lidhe e punë, me dhëmt njëri mu në hane mu në të mësme hangër, nërsa për namaz, që ka të bëj punë e dhëmbe. Edhe jo keni bo gjuna, edhe loka ka bo gjuna, këtë gjuna qarini. Namazin, më shti loken me falë, më shti namazin me falë. Po. Atër me që kjo ishte edhe pytja e fundit për sonte, faleminderit shumë profesor. Të ndëruar dëgjues që ishte tëra, ju falenderojmë të gjithëve për vëmendjen, inshallah takohemi në emisionin tjetër, deri atëherë mirëmbajtje.